vjen lajmi mirë nga Blerina Gjyla Ahmeti. Deputetja Blerina Gjyla Ahmeti fitoi betejën me COVID-19. Ajo shprehet se betejën me COVID-19 e ka fituar edhe i shoqi. E kam kaluar koronavirusin. Jam negativizuar prej disa ditësh, edhe familjarët e mi kanë rezultuar negativ. Unë dhe foshnja jemi në gjendje të mirë shëndetësore, shprehur ajo për mediat.